ndërtesa e banimit të ngritet në një largësi të caktuar prej ndërtesave fqinje, në mënyrë që të mos e pengojnë diellosjen edhe ndriçimin e lokaleve të saj. Me banesë duhen të krijohen kushtet që e përgjigjen nevojave dhe kërkesave të jetës normale. Planifikimi hapsinor, planifikimi urbanistik, projektimi arkitektonik janë kategori të rëndësishme në ciklin e ndërtimit. Normat nënkupton distancën e objekteve, largësinë e objekteve, sipërfaqe zgjedhëruese, infrastrukturën e nevojshme. Prishtina si kryeqytet i Kosovës në 20 vitet e fundit është karakterizuar me ndërtime në rritje dhe shtim të popullatës rezidente.